Do të jemi mbledhur tek busti Azem Ajdarit në qytetin e Durrësit. Azem Ajdari është ikona dhe personi që e vazhdoi këtë nismë. Situata e sotshme nuk është ajo që ai shpresonte dhe ndëronte. Prandaj ftoj të gjithë rinin, si unë, si kushdo tjetër që e don këtë vend, të luftojmë për këtë vend dhe ta bëjmë atë siç i ka hije këtij vendi. Sonde jemi mbledhur këtu për të kujtuar 31 vjetorin e lëvizjes studentore me në krye Azem Ajdarin. Shumica prej nesh pas nuk ishte lindur, por parullat edhe mesazhi që u përcollën ato ditë janë akoma aktuale edhe sot. Edhe sot, mas 31 vitesh, ne kërkojmë ta bëjmë si prinsi i gjithë Europa. Edhe sot, më shumë se kur, përveç të rinjve demokrati, bëj thirrje çdo të riu dhe vrasi frikën dhe politikës, edhe që realisht të ndihmojmë njëri tjetrin që ta bëjmë të vend më të mirë, pra ta bëjmë si të gjithë Europa. Një pjesë të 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 një pjesë